Jemi në rubrikën opinion, do të flasim për aktualitetet e ditës së sotme dhe jo vetëm, por ato aktualitetet që fliten edhe gjatë ditës së sotme. Me ne në studio është zoti Besnik Mustafaj. Përshëndetje, mirë se erdhët në studio zoti Mustafaj. Përshëndetje. Mirë se erdhët. Do nisim së pari nga debatet që po zhvillohen këto ditë, ende pa shumë gjëra konkrete, por po duket se partitë po shkojnë drejt diskutimit të reformës zgjedhore. Tashmë kemi pasur 2-3 replika në distancë mes Bashës dhe Ramës për çështje kushtesh apo se ku duan të shkojnë ata, dhe pastaj kemi parë aleat të Partisë Demokratike, të cilët përfaqësojnë partitë të vogla si zoti Ndoga apo zoti Shej, të cilët i kanë mshuar ides edhe të listave të hapura, pra duhet të shkojnë drejt një sistemi që mos t'u mbyll derën dhe partive më të vogla apo forcave të reja politike. Si po e shikoni gjithë fillim të diskutimit reforma zgjedhore? Reforma zgjedhore është një nga rekomandimet serioze që ka vënë OSBE-u deri qysh në zgjedhjet e vitit 2013 dhe që nuk është bërë për një arsye që ne i dim. Unë kam pas gjithmonë mendimin, duke pas parasysh se sa reforma zgjedhore janë zhvilluar në Shqipëri qysh nga zgjedhjet e 91-shit, kam pas gjithmonë mendimin se problematika që buron nga zgjedhjet nuk është detyrimisht rrjedhim i tekstit të ligjeve, sepse një ligj është i mirë për gjitha palët ose i keq për gjitha palët. Nuk mund të jetë i mirë për një palë e i keq për një palë. Nuk mund të jetë i njëjti ligj që avantazhon një palë edhe dëmton një palë. Pra manipulimi dhe gjithë problematikat e tjera që ne i dimë dhe s'është nevoja t'i përsërisim tani, por që lidhet me zgjedhjet, buron nga vullneti politik i partive politike, i leadershipit në mënyrë të veçantë. Kështu që sado reforma që të bëjmë ne, nuk do gjendet teknikisht ajo zgjidhje në tekst, pra, që të pengoj në mënyrë të bëj zero manipulimin, deformimin e rezultatit apo problematikat e tjera që ne i njohim. Gjithsesi, reforma zgjedhore motivon politikisht, dhe unë e quaj një gjë të mirë që me Lulzim Basha që ditën e parë të hapjes së sesionit të ri ose të legjislaturës së re parlamentare kërkoi fillimin e reformës zgjedhore për të shmangur, si të thosh, për të shmangur atë kohë të humbur gjatë 4 vjetëve të kaluara. Tani replikat midis dy liderëve janë replika për të krijuar lajm, sepse edhe Rama është dakord me reformën zgjedhore, në fund është një imponim nga OSBE dhe nuk mund ta kundërshtoj, edhe Basha është i dëshiruar për këtë reformë zgjedhore sepse dhe ka rastin në këtë mënyrë të justifikoj humbjen katastrofike që pati Partia Demokratike në zgjedhjet e fundit, duke thënë se e kishte fajin ligji. Kush nuk do ishte dakord ndërkohë për këtë reformë zgjedhore? Të dyja palët janë dakord, por të dyja palët në këtë formë ne i kemi pa disa herë të replikojnë edhe gjatë mandatit kaluar. Problemi është tek se ne nuk shohim deri tani një version të ri të paraqitur nga njëra palë apo nga tjetra palë. E vetmja gjë e re që thot Rama është t'ju krijojë mundësi emigrantëve të votojnë. Basha thot do krijojmë një kontekst ligjor që do të mundsojë numërimin elektronik. Pra, thelbi nuk preket, të dyja janë teknikalitete. Thelbi i ligjit aktual nuk preket nga asnjëra palë. Megjithatë ju thoni që ligji është njësoj për gjitha palët, por një sistem i caktuar favorizon një sistem të caktuar politik, për shumë majoritari favorizon më shumë 2 partitë të mëdha të cilat luftojnë me njëra tjetrën duke përjashtuar gjithë të tjerët, një sistem proporcional kombëtar, pra një zonë vetme me 100 vende për shembull, siç kemi dëgjuar ndonjëherë të përmendet, pastaj do ta hapte më gjerësisht lojën. Po këto janë çështje pastaj që kanë bëjnë me thelbin. Deri tani të dyja partitë e mëdha nuk kërkojnë ndryshimin e sistemit. Dy partitë e mëdha këtu e kam, sepse ndryshimet e vitit 2008, unë atë kohë kam qenë antar i parlamentit dhe kam kënaqësinë ta kujtoj që unë kam votuar kundër këtyre ndryshimeve. Pra, të dyja partitë e mëdha synojnë me të njëjtin intensitet eliminimin e të gjitha partive të vogla, kjo është e sigurt. Dhe të dyja partitë e mëdha besojnë se votat në mungesë të partive të vogla
do të vinë të njëri ose të tjetri. Dhe se në një moment caktuar do lodhen me Partinë Socialiste, mendon Basha, dhe zgjedhësit do vinë te Partia Demokratike, pra tek ai vetë. Dhe do krijohet ky lloj bipolariteti që jo do e mos e forcon demokracinë, duke pas parasysh ndjeshmërinë e madhe që ka shoqëria shqiptare, por edhe kulturën e ulët politike që ka shoqëria shqiptare. Abstenimi kaq i madh që ishte në zgjedhjet e këtij viti nuk është një gjë që duhet shpërfillur. Megjithatë ju thonin që pavarësisht ligjeve është vullneti politik ai që bën ose ç'bën realitetin në funksion edhe të kësaj që po diskutojmë. Megjithatë, zoti Mustafaj, parashikoni debate për çështjen e reformës zgjedhore apo gjithçka do të shkojë? Po unë besoj se do ketë debate, po do ketë debate në stilin që janë debatet Rama-Basha, do të thotë me pretekse, për të krijuar vëmendje publike edhe kur nuk ka, për të krijuar triumfe të panevojshme mbi gjëra të tilla, domethënë do e vëmë votimin elektronik apo s'do e vëmë votimin elektronik. Problemet të kësaj natyre do ketë debate të vërteta që interesojnë opinionin publik shqiptar, që do përfshinin gjithë spektrin politik, domethënë atë parlamentar dhe jo, por edhe shoqërinë civile, se ka tashmë një bërthamë serioze shoqërie civile që monitoron zgjedhjet në Shqipëri, do të kishte nëse se hapet mundësia për një reformë thelbësore, fondamentale, pra mbi sistemin zgjedhor. Deri tani unë kam bindjen absolute se Edi Rama nuk është i interesuar të ndryshojë këtë sistem zgjedhor dhe kam bindjen absolute, duke pas parasysh edhe 2-3 biseda që kam bërë para disa muajsh edhe më herët me Bashën, lidhur pikërisht me konceptin e reformës zgjedhore, kam gjithashtu bindjen se Basha nuk ka asnjë njohuri thelbësore dhe nuk ka një version të vetin për ta diskutuar. Po të tjerët nuk i merrni fare në analizë? Po këta dy do vendosin, unë i marr, mendimi i Lëvizjes Socialiste për Integrim, për shembull, apo mund ta pengonte ose jo këtë reformimin e madh që mund të ndodhë? Nuk mund ta pengoj, prandaj ne po shqyrtojmë vetëm këta dy, sepse e tillë siç është praktika te ne, do të ishte shumë mirë dhe është shumë e dobishme që të përfshihet sigurisht Lëvizja Socialiste për Integrim, por edhe partitë e tjera më të vogla, sepse kanë objeksionet e tyre që mund ta pasurojnë edhe shoqëria civile në anën tjetër. Edhe shoqëria civile, por ne nuk po shohim realisht një vullnet politik të dyve palëve, të dy drejtohen njëri tjetrit. Asnjëri nuk i drejtohet pjesës tjetër të klasës politike, qoftë asaj të përfaqësuar në parlament apo shoqërisë civile. Dhe ky gjithashtu është një defekt i madh i paralajmëruar i kësaj reforme, që do të mbetet përsëri një marrëveshje midis të dyja palëve. Kjo është e pak e çuditshme se teorikisht në mënyrën se si duhet të jetë sistemi zgjedhor duhet ta vendosin zgjedhësit dhe jo aktorët që marrin pjesë në zgjedhje, po me sa duket kështu do të vazhdojë. Flitet shumë për votën e emigrantëve. Për çdo zgjedhje thuhet zgjedhje të tjera ndoshta do të arrijmë, mendoni që do guxohet ndonjëherë që të shkojmë deri te vota e emigrantëve? Po Edi Rama e ka premtuar këtë gjë dhe ai është një faktor përcaktues në këtë objektiv, si të thush. Ne pam një reagim të Edi Paloks që tha dëbohet, por jo të votohet në ambasadat e Edi Ramës. Gjë që për mua është një deklaratë e gabuar, sepse ambasadat janë shteti shqiptar, sot janë njerëz të Edi Ramës, nesër do të jenë atëherë, nëse nisemi me këtë logjikë. Po mirë, ka shprehur një frikë se mund manipulohet ajo. Ka shprehur një frikë, sepse krejt demarshi i Partisë Demokratike është pasojë e frikës. Në këtë pikë besoj se opinioni publik është i qartë. Por nuk ka votime jashtë ambasadave. Pra, teknikisht si do ta, ai tha po, por jashtë ambasadave. Jashtë ambasadave dhe konsulatave nuk bëhen. E dyta është teknikisht mjaft i vështirë, sepse ne kemi gjithsejt në gjithë planetin 43 përfaqësi, përfshirë ambasadat dhe konsulatat. Dhe në 43 përfaqësi, ndërkaq që ne kemi një pjesë të madhe të vendeve europiane pashku më larg ku nuk kemi përfaqësues. Atëherë është sistemi amerikan që votohet me post, a do përdoret ky? Janë gjëra teknike të cilat me siguri që ka ekspert që i njohin më mirë se unë dhe mund t'ja japin përgjigje.
Do doja të ndaleshim edhe tek një ligj shumë debatuar edhe i legjislaturës së kaluar, për cilin flitet edhe aktualisht, ligji i ashtu quajturi i mbetjeve. Duket se qeveria shqiptare ka bërë një tërheqje sa i përket këtij ligji dhe duket se o do të hartojë një të ri, o do t'ia lërë në dorë popullit, po se si do t'ia lërë në dorë, pastaj kjo është e diskutueshme. Mendoni që ka vepruar mirë qeveria shqiptare teksa është tërhequr? Nga ky ligj i shumë debatueshëm? E para, unë do të thosha se në këto 25 vjet, ose më shumë, 26 tani, të pluralizmit, dy janë momentet ku unë jam ndjerë disi nga zlyrë, do të thosha, në kuptimin më poetik të kësaj fjale, është kur rinia masivisht, por krejt shoqëria, ju kundërvu sjelljes së armëve kimike për të azjusuar Shqipëri. E pa motivuar politikisht fare. E pa motivuar dhe në një farmase edhe kundravënia e shoqërisë civile, por edhe opinionit publik ndaj ligjit të plerave. Pardje, në një revistë shumë serioze franceze, është botu një artikull shumë i gjatë dhe i zhvilluar, ku thot e çuditshme kjo ambicia shqiptare për ta kthy vendin në kosh plerash për Europën. Pra, çështja e importit plerave nxorin pa karakterin inkonseguent, pa qëndrueshëm për sa i përket angazhimeve të mëdha që ka pas Edi Rama, ne njohim një Edi Rama në opozitë dhe një në majorancë, dhe e dyta, siç u pa, ka një lobi jo të vogël, një lobi jo të dobët, të industrisë së përpunimit plerave, të cilët janë me influencë të madhe edhe brenda në parlament, edhe me influencë të madhe deri tek Edi Rama. Bllokimi që i bëri presidenti asaj kohe nishani këtij ligji dhe tani tërheqja e tij pas një tentative për ta rikthyer në tryezë, tregon gjithsesi që sensibilizimi i shoqërisë shqiptare, i opinionit publik, mund ta detyrojë këtë politikë të veprojë më në përputhje me interesat tona kombëtare. Unë kam qenë shumë pajtues me thënien e Ramës kur ishte kryetari i opozitë që të pastrojmë një herë Shqipërinë dhe pastaj të shohim. Ne sot kemi me mijëra tonelata plehra të papërpunuara në rrugë, në për kanale, në për grykderdhjet e lumenjve e kudo. Duhet bërë kjo në mënyrë që Kur thuhet djalën popullit, çfarë nënkuptohet në gjykimin tuaj? Po unë kam do të merret mendim i popullit, do të bëhet zgjesa publike apo do shkohet në referendum? Unë dua të besoj se dhe kjo do të ishte shumë serioze që ajo nis me marrë nga shoqëria civile para diku një vit, në mos gaboj, për referendum të konkludohet. Pra të bëhet një referendum, i cili është i thjesht për të realizuar dhe jo shumë i kushtueshëm. Dhe do të ishte me pasoja pozitive edhe në kulturën politike të shoqërisë shqiptare. Zvicra bën referendume edhe për të caktojmë datën e hapjes sezonit gjahut me 22 prill apo 29 prill. Pra deri këtu kërkon angazhimin e demokracisë direkte. Unë do doja të ishte referendum, përndryshe do mbetej përsëri një debat i manipulueshëm dhe pa konkluzione të qarta, nëse shqiptarët duan apo nuk duan të ketë import plerash. Zoti Balla deklaroi se për 2 nisma ligjore pra do t'i riktheheshin publikut për diskutime, kështu u shpreh ai. Tjetri ishte ligji i mbetjeve i kthyer nga nishani me dekret në kuvend dhe tjetri ishte ai që quhet rëndom ligji i dekoratave, pra ligji për heqjen e dekoratave, një nismë ligjore propozuar për heqjen e dekoratave të gjithë funksionarëve të lartë të regjimit komunist. Si e patë, për çfarë duhet ridiskutuar kjo? Po kjo ishte një deklaratë absurde, mendoj unë, nga pikpamja logjike e Taulant Balls, por nga ana komunikative tregoi qartë në mënyrën se si e ndërton rilindja, posaçërisht Partia Socialiste komunikimin, duke krijuar fake news, do të thoshte Donald Trump, pra duke krijuar ngjarje të rreme, lajme të rreme për të tërheqë vëmendjen e opinionit publik. Është e qartë që ne kemi një shoqëri me ndjeshmëri, me emocionale të lartë politike.
debati për dekoratat e Enver Hoxha apo të tjerëve nuk është një debat realist që intereson shoqërinë shqiptare, evolucionin e saj drejt standardeve demokratike. Kjo është një masë administrative që duhet marrë dhe që duhet ishte marrë shumë më herët, por që gjithsesi duhet marrë në mënyrë që të jetë pjesë e një strategjie të qartë, e një platforme të qartë të shkputjes së Shqipërisë nga e kaluara. Domethënë, kjo është një gjë që nuk ka vend për debat publik dhe nëse i hapet çështja për debat publik, do të jetë një debat që do ketë tone të mëdha sarkastike ose emocione edhe një lloj agresiviteti. Do vërtitet në të dy. Ju thonë që ka ndonjë arsye thelbësore për ta hapur këtë debat vetë vetëm për si tymuese për shmangur vëmendjen nga problemet tjera. Është krejtësisht si tymuese, nuk ka asnjë arsye dhe nuk e kuptoj rezultatin që synon me këtë, nëse nisemi logjikisht dhe në interes të kulturë demokratike. Ky është një debat që vjen her pas here në publikun shqiptar. Të paktën sa herë është ajo festa pesës që shfaqen fotografitë e Enver Hoxhës, rikthehet edhe një herë debati. Në çdo rast është gati shoqëria me sa duket për ta. Po emocionet janë, emocione kafenesh dhe emocione rrjetesh sociale janë këto. Unë nuk besoj se është një debat që intereson realisht shoqërinë shqiptare. E qartë. Mirë, ju falenderojmë që ishit në studion tonë të lajmeve, zoti Mustafaj. Faleminderit juve. Faleminderit dhe gjithë atyre që na ndoqën. Shkojmë në një hapësirë publicitare, rikthehemi sërish pas pak.